lepra dhe heroizmi dhe kontributi dhe shmori që po përkujtojmë sot në 20 vjetorin në rranjës e ti, është shumë i madhë dhe nuk mund fejme gjithë ata që do të thuat për të për luftën për dëshmorët tjerë që kanë rranjë në epopejt e lavdishme të ushtërisë qëndarë të Kosovës. Dhe e dyta, shof shumë profesor, shumë intelektual, pa dje shof edhe historian, që mendoj se është obligim dhe detyre tyre që të shkruajnë për luftën, që të shkruajnë për sakrificën, që të shkruajnë për gjithë ata që kanë bërë diçka për të ardhë dhe i të dhëria. Ajo që më ronë dërmend që t'i thamë 2-3 fjallë në këtë akademi për kujtimore, profesor Selim Berishën po besoj se është në rast unikat dhe mund ta cilësojmë me veprimtarin e intelektualit dhe veprimtarit madhë që është skomtare Hasan Prishtina, i cili në një moment kishtë të thanë se nuk jem duke luftua, nuk jem duke luftu për shliru një lasë, një katon apo një qytet, po jem duke luftu për shliru gjithë trojët e pushtura dhe bashkimin e tyre në një shtetë. Vaj në një moment kishtë të thënë se lirin nuk në falë askush, lirin nuk në sjedhë askush nga jashtë, liria është të qëndrushme atëherë kur fitohet me luftë dhe me gjakë. Dhe mendoj se gjithë këtë thënje të asoj kohët e veprimtarit madhë që ishte skomtarë Hasan Prishtina e gjenë në veprimtarin e profesorit, intelektualit, tani dëshmurit e kumbit Selim Berisha. Unë kisha miftu gjitha ta që kanë morë përsi për të dheqin vend që tjenë me unik në interesin e përgjishëm, sepse duke respektuar sakrificën, jo vetëm të luftës ushtrisë shqiptare të Kosovës, por duke respektuar dhe gjitha ta që kanë bërë veprimtar, intelektual, burgosun politik, po dhe njerë që në format të organizune apo individuale që kanë luftu në periudat ndryshme të historisë lavdeshme të popët shqiptarë, duhet të nderojmë, duhet të respektojmë dhe të japim vendin e merituar. Me një unitet të fuqishëm, me një punë të përbashkët, mund të rrim atje pra ku kanë synuar dëshmorët, që edhe ne si popull të jetojmë drejtën tonë historike, pra në ditë të jemi të bashkuar. Liria ndërtohet me jetra, me gjakë, me dëshmorë, kurse dëshmorët janë deri dhe krenaria jonë. U bën 20 vjetë që ra në altarën e lirisë shoku hynë i shtrejtë Selim Berisha. Profesor historisë Selim Berisha u amësën të nëzënzëve në gjarët e mëdha, luftrat dhe përpjeket e popullit tonë për liri e bashkim kombëtar. Profesor u flisë të nëzënzëve për personalitetet e larta kombëtare, për herojt e dëshmorët, për trimat e trimrit ndërshekuj që nuk reshtë në kurë, për sakrificat e popullit tonë për liri. A ju amësën të fëmijëve historinë për të hyrë edhe vetë në histori. Profesori radë dëshmorë në augën e lirisë dhe në augën e lirisë në progën e shtëpisë dhe në prakë të Shqipërisë. Rënjë e ti ishte orë e fundit e historisë. Këtë herë, profesori po e mbante orën e historisë, jo para nëzënzve, këtë herë orën e mbante para kombit të ti. Selim Berisha nuk ishte vetëm një profesor historie në shkollën e fshatit të ti. Ai me shumë kujdesë dhe vëmendje e përcjellte situatën politike e shoqërore në Kosovën e okupuar gjatë viteve të 90-të të shekullit kaluar. Historia e kishte mësuar se si luftohet e vdiset për liri. Sepse liria nuk ka çmim, apo më mirë çmimi është vetë liria. Lufta e profesorit ishte krejt e veçantë në formë, metodë, në kohë. Do të përpiqem këtë orë të madhe të historisë, të ju spjegoj në mënyrë modeste, kundër kujt kemi luftuar. Sepse
Një pjesë jo e vogël e popullit tërë, gati e ka harruar se me kënë ka pas punë. Programet me cila disponojëm, e ju e dinit gjithë se disponoj, janë 33, se janë përpiluar nga kukat më të shkolluara, jo vetëm të armikut të numër 1, por edhe të shumë shteteve evropiane dhe popujve evropiane. Tragedia jonë fillon me një program që mban emrin Sërbet gjithka dhe kudo. 1836. Unë nuk kam diçka për të thënë të veçanë pasi që profesor Hakiv Bajrami jepi mesazhe shumë të fuqishme për gjitha strukturat Kosovë, për gjitha elitat, për gjithë shoqërinë. Unë ju falenderoj shumë juve. Laudi gjithë dëshmorëve të kombit, laudi prindit tim. Uroj që Republika e Kosovës të bëhet një shtet shumë i fuqishëm dhe i mbar.